E janë me 12 majë në karnevalin Golden Eagle në Suarek. Për herë të parë, të gjithë të mbledhur në një parakalim. Shoqëria artistike Jehona dhe ansambli Rugova, orkestra Primora Afrodita nga Elbasani, grupe të ndryshme, marinarët, palaçët, princeshat, Mad Max e shumë të tjerë. Dhe një super koncert me performancën e cirkut të Tiranës. Dhe për herë të parë, Chico promovon mixtape-in e ti. Dhe shumë surpriza tjera në nëzheshjen ti me prasë për një spahiu. Karnevali Golden Eagle, shihemi me 12 maj në Suharek.